Diplomat nga Irani dhe gjashtë fuqit botrore kanë planifikuar të vazhdojnë bisedimet edhe në 13 korik në i përpjeke për të arritur një marveshje përfundimtare bërthamore, që do të lehtëson të sankcionet nërkomtare kundër Iranit në këmbim të frenimit të programit bërthamor. Pas më shumë se dy avë negociata duke përfshirë tre shtyre të afatit përfundimtar për të arritur një marveshje, Ministri ashtë më Iranit Mohamed Javad Zarif ka thënë se afati nuk do të shtyet më për të e të atë Ata do të këthejnë dhe do të rishikojnë ato që zyrtarët iranjani quajnë dokumentin 100 fagjësh, Të gjitha palët kanë thënë se janë afër që të arrihet marrëveshja, por sekretari amerikan i shtetit John Kerry më 12 korrik, pas takimit me Zarif, ka thënë se çështjet e mëdha vazhdojnë të mbeten të pazgjidhura.